Mes muzikantëve më në zë të Zvicrës, ata që luajnë muzikë jazz, ushtoi edhe Elina Duni Quartet. Nga skena e Jazz Head 2016, këngëtarja përcolli muzikën folklorike shqiptare të ngërthyer me muzikën jazz, është folklori nga hapësira gjithë shqiptare. Por si ishin veç të pranishmet në këtë salë që dëgjuan muzikën e këngëtares Elina Duni dhe bandës së saj, disa miliona shikues të televizionit franko-gjerman Arte tani më e njohin muzikën që Elina Duni interpreton, jazzin që ajo ka përcjell këto vite në disa skena të mëdha të vogla të botës. What we play here tonight is Jemi shumë të lumtur që jemi këtu në Swiss Jazz Night. Ne luajmë këtu këngë tradicionale shqiptare të ngërthyera me traditën e jazzit të trashëgimisë kulturore të Zvicrës. Kjo është një urlidhje mes dy botësh, dy kulturash, dhe ky bashkëpunim e bën të madhe këtë muzikë që ne luajmë. Ti moj Delia, Delia rude, ti moj Delia. Delia rude, as ma fal një qinq të buten ver, ver amon. As ma fal një qinq të buten ver, ver amon. This was a song from North Albania about a Kjo është një këngë nga veriu i Shqipërisë. Flet për një vajzë të re, e cila do të dalë me të dashurin e saj, por nuk është e lehtë. Dhe merr një dele. Është alibia e saj për të qëndruar pak me të dashurin e zemrës, ndërsa tani luajmë një këngë dashurie nga Kosova. Ndërsa në fund të këtij koncerti, dy këngë nga Tirana, për bukurin dhe gruan, thot ajo. Dhe këngëtarja Elina Duni bën të mundur që disa miliona njerëz në botë të njihen me muzikën folklorike shqiptare, të cilën këto vite ajo ka mundur ta çojë në shumë këndë të botës. Bukuroshe na, bukuroshe na.